çfarë ka ndryshuar tek shoqëria jon? Çfarë ka ndryshuar në këtë moment që po përthithen, po pranohen më shumë partitë e reja? Sepse mjafton kujtojmë disa vite më parë, ti shumë mirë, shumë partitë krijuara u zhbën, ikën, edhe me figura shumë të njohura, të cilët nuk arritën dot të thyenin partitë tipike, PD-PS. Aty e kuptoj, aty e nisa faktikisht, po ndoshta dola ke tema tjetër, e nisa tek fakti që të gjithë partitë që janë sot e kanë provuar pushtetin dhe disa gjëra i kanë bërë mirë, disa gjëra i kanë bërë keq dhe njerëzit i kanë rezultatet e këtyre parasysh. Dhe të paktën rinia gjykoj unë është më e ndërgjegjësuar të provoj lëvizje të reja për të parë ose të paktën ti testoj, sido që shumë nga këto nuk janë parti ende, ti testoj dhe çovi, ndoshta sheh veten tek ta dhe gjërat që thonë i bëjnë sens. Unë gjykoj që Shqipëria ka shumë nevojë të ketë sa më shumë pluralizëm, dhe por me aksione konkrete, me lëvizje konkrete dhe jo vetëm gjëra të përkohshme dhe pastaj zhduken. Kjo do ishte gjëja më e keqe që mund t'i ndodhi vendit. Si e sheh reagimin që do kenë dy dinosaurët e politikës, PD-ja dhe PS-ja, sepse ato po duket edhe tek reforma zgjedhore sërish ende nuk duan t'i pranojnë disa gjëra. Pra sa si mendon që do reagojnë ato përballë këtyre lëvizjeve dhe partive? Po nuk është as në dorën e tyre dhe as në tyre të reagojnë. Jo, për të bllokuar forca. Për të bllokuar. Do ishte para kohë, po themi si do ndikojë, dhe unë këtu kam çështjen time që e kam çështje zemre, çështje jetë votën e diasporës, sepse ne presim të mblidhet të enjtën dhe ende nuk dim se si do shkojë. Kemi dëgjuar vetëm çfarë kemi parë për media, por ndërkohë ne kemi një projekt ligj që e kemi dorëzuar po me firmat e disa opozitarëve në parlament. Kështu që ne tani presim që kjo të çohet përpara, dhe nëse kjo do çohet përpara, i përgjigjemi pyetjes tuaj, ku do jenë, besoj se do jenë pro ndryshimit, dhe shpresoj dhe pro ndryshimet e tjera që janë kërkuar në masë nga popullsia. Por janë dy vendimet e gjykatës kushtetuese, ajo e Hersit dhe e votës diasporës, që janë kyç, dhe nëse këto të dyja bëjnë realitet, dinosaurët siç e qoni ju, do bëjnë një punë që i takon për ta bërë. E kuptoj, okay, rikthehemi tek reforma, Flor. Pas shumë kohësh tashmë palët u ulën tryez, janë duke diskutuar me shpresën që mund të ketë një produkt final, realisht sa ishte gjatë atë që mund të ketë një produkt final, sepse gjithmonë jemi mësuar që partitë në minutën e fundit e gjejnë një marrëveshje duke bërë pazaret e tyre për interesat e tyre, por ti me drejtë the janë dy vendime gjykatës kushtetuese që duhet të gjejnë zbatim, se si do ta gjejnë, i takon atyre për ta gjetur formulën. Nuk i takon vetëm atyre, i takon dhe projekt ligjëve që ne kemi quar. Jam dakord, po. Kur them Flor, kur them atyre, jam dakord, ndjesë ndërpres. Jo, për shkak se po si bashkëbisedim se jemi dhe miq. E them takon atyre për ta kuptuar që ata i kanë votat. Pra, po duan ata. Shumë e drejtë. Në këtë kontekst e kam. Por i ke shumë drejtë, por unë doja dilja te konteksti im. Ne po organizohemi në masë në diasporë për të shtyrë për presionet për ato që ne dëshirojmë të arrijmë. Sepse nuk duhet lënë më vendimarja tek disa njerëz që ulen në tavolinë dhe shohin interesat si bin më mirë ose më keq, duhet të përfaqësohen interesat e qytetarëve. Dhe sot që flasim, jemi në organizim në diasporë për ta shtuar në masë presionin që ne mund bëjmë, por ndërkohë duke qenë në atë tryezë, të paktën me projekt ligjin tonë dhe me ata deputet që e kanë nënshkruar, me presionin publik që ne bëjmë gjithkohës, po dhe me mbështetje ndaj KQZ-s duke përgatitur aktet në ligjore, pra ne nuk mund të rrim të presim nga një grup që është mbledhur, e të presim ta bëjnë ato dhe pastaj në fund nuk u bë. Në asnjë moment nuk do ta lëm trysninë tonë dhe mbështetjen për të çuar këto përpara. Flor, padyshim ju keni projekt ligjin tuaj, por duke parë gjithë këto zhvillimet, kërshini formulën më të mundshme të zgjedhjes. Çfarë le të themi Chelsea që mund të gjitha pakënaqësitë ose disa nga pakënaqësitë e gjitha palëve. Kush mund të jetë dili më i mirë, marrveshja më e mirë që mund të arrihet për kodin zgjedhor? Pra, le të themi me gjëra konkrete, Shqipëria një zonë, po jo, sipas teje. Unë mbështes Shqipëria një zonë. E di, po flas. Mund të realizohet apo jo? E shoh të vështirë, e shoh më shumë një realizim në katër zona zgjedhore, me çfarë njohun sistemi politik. Por me Shqipëria një zonë e shoh të vështirë dhe madje në një debat politik po shihja edhe një argument të cilin nuk e kisha menduar kur mendoj ndryshim, nuk e kisha menduar kur të një zonë, një deputeta, ore, do jenë një zonë gjithë Shqipëria, po kundrejt kujt qytetari do ketë përgjegjësi një deputet nëse nuk përfaqëson një zonë të tijën? Nëse është, pra ka një lloj kundër dhe kjo, por çojmë më të mirën. Për ne çfarë është e rëndësishme është që 1.7 milion shqiptar me drejt vote mos të lihen jashtë ekuacionit zgjedhor, mos të lihen, pra mos të jenë zgjedhjet antikushtetuese. Dhe ne për këtë
jemi besoj në rrugën e mirë dhe pse e them këtë. Projekt ligji jonë që vjen direkt nga diaspora, kërkon atë që ka shumica e vendeve të botë, përfshirë dhe Kosovën që dhe zyrtarë dhe modelin gjerman që ne kemi marrë, që është votimi me votë. Tu ne vim votim tek pjesa shtesë, se themi të jetë me post, në falë votim me votë. Themi që të jetë, me post private, për të qenë sa më e sigurt, dhe ka ato mekanizma që ne kemi këshilluar se si mund të jetë më e sigurt kjo votë. Për çudi, edhe Partia Socialiste me atë draft i cili qarkulloi, që ishte dorëzuar ose be Odirit, kishte ardhur po te kjo pikë, kështu që, këtu kemi një pikë ku ka një lloj dakordësie. Tani ku do ketë ku nuk do ketë dakordësi me çfarë kuptoi unë nga pjesëmarrja në Komisionin e Reformës Zgjedhore, që u mbyll pa produkt, është fakti që si ne, si opozita, duam që të votojnë gjithë shqiptarët, madje siç e do të kushtetuta. Kushtetuta e do ta tillë që çdo shqiptar me drejt vote, kudo që banon, për sa kohë ka një adresë të cilën mund ta japi të votojë. Pala në pushtet e kundërshton, sepse thot edhe këtu marr rastin po them të shqiptarëve që ndodhin ndoshta në një azil, thot nëse ata s'kan një adresë vetëm personale, nuk mund të votojnë etj etj, pra këtu do ketë debat dhe do ishte mirë që për t'u mbajtur kushtetutës siç duhet, të votojë çdo shqiptar, të gjejë një formulë që të votojë çdo shqiptar.